Sipas një raporti të ri të Bankës Botërore, ku industria dërgesave të parave ka qenë pjesë e përshpejtimit të digitalizimit, që është e vëzhguar në shumë dimensione të jetës gjatë krizës së COVID-19. Raporti tregon se Shqipëria renditet në dhjetëshën e përfituesve më të mëdhenj të remitancave në Europë dhe në Azinë Qendrore, do nëse në shifra më të ulta se sa rajoni. Si pas këti raporti, përfituesi kryesor në Europë i remitancave ka qënë Ukrajina, ndjekur nga Rusia dhe Uzbekistani. Shqipëria e fundit me 1.5 miliard dolar në 2020-ën, dërsa në raport me PBB 9.7%. Sa i përket digitalizimit të sektorit, raporti tregon se shumë operator kryesor të transferimit të parave raportuan në rritje me dy shifra në shërbimet e tyre digitale, në kontrast të fort me rënjën e shërbimeve të tyre të dërgesave të parave. Kalimi nga para kesh në kanale digitale duket se ka vazhduar gjatë gjithë vitit 2020. Të dhënat e fundit treguan se remitancat ndërkufitare u rriten me 65% në 2020-ën. Nga 7.7 miliard dolar në 2019 në 12 miliard dolar në 2020, duke arritur në 1 miliard dolar në transakcionet e dërguara dhe të marrat çdo muaj. Besohet se ka pasur dhe një zhvendosje të gjerë në flukset nga kanalet informale në ato zyrtare në vitin 2020, thot BB-ja. Me që nëse dërgesa digitale regjistrohen më mirë se sa dërgesat e parave kesh, veçanërisht ato të kryera me dorë, ose të dërguara përmes kanaleve të tjera informale, të dhënat zyrtare kanë të ngjarë të regjistrojnë më shumë remitanca, edhe nëse madhësia e vërtetë e dërgesave të parave mund të bjerë. Ky vëzhgim është në përputhje me faktin se një numër i madh i familjeve të anketuara në TM2 raportuan se morën remitanca më të ulta që nga fillimi i COVID-19, në Meksik 35% dhe Republikën Dominikane 54%, edhe kur bankat qendrore regjistruan flukse hyrëse më të larta. Madhësia e vërtetë e dërgesave të parave që përfshin flukse zyrtare dhe informale besohet të jetë më e madhe se sa të dhënat e raportuara zyrtarisht. Megjithëse shkalla e ndikimit të COVID-19 në flukset informale është e paqartë, nënvizon banka.